Ndonëse temperaturat janë ende të ngrota dhe dielli nuk mungon, pak nga pak sezoni turistik i kësaj vere po shkon drejt fundit. Këtë të shtu në sheshe dhe rrugët e qytetit dhe bregdetar, shikoje më pak pushues. Edhe shëtitorja buzëvijës bregdetare në qendër të qytetit kishte më pak lëvizje, ndërkohë që ka nisur puna për lirimin e hapësirave publike. Një gjë të tillë e ka kërkuar zyrtarisht dhe policia bashkiake në Durrës. Me anë të një postimi në faqen zyrtare në Facebook, policia bashkiake njofton se me përfundimin e sezonit turistik veror 2021, shërbimet e policisë bashkiake do të përqendrohen pikërisht në lirimin e hapësirave publike në të gjithë territorin e bashkisë Durrës. Shërbimet tona po bëjnë verifikimet dhe njoftimet në teren të gjithë subjekteve të cilët ushtrojnë aktivitetin e tyre, duke zënë hapësirat publike, trotuare, sheshe, shëtitore, metavolina, karige e të tjerë, duke u bërë penges për lëvizjen e lirë të qytetarve. Të gjithë subjektet duhet të marrin masa për të pajisur me leje pran drejtorisë së shërbimeve në bashkinë Durrës, brenda afatit të caktuar në akt konstatime të shpërndara nga inspektorët e policisë bashkiake. Me kalimin e afatit të përcaktuar në akt konstatim, do të bëhet lirimi i menjëhershëm i hapësirave publike, si dhe do të merren masa administrative me gjob deri në ndjekje penale. Gjatë ditëve në vijim, shërbimet e policisë bashkiake do të përqendrohen në lirimin e hapësirave publike të zëna nga qytetar, individ, subjekte me mjete rrethanore si kupola betoni, kronik, struktura metalike, vazo betoni e të tjerë. Aksioni do të shtrihet në të gjithë rrugët kryesore të qytetit, si dhe në kuartalat e lagjeve, njofton zyrtarisht policia bashkiake Durrës.